Zonjeta Bagu, unë folja në fakt për butrinin pikërisht, po në base juve nuk e keni pasur mendjen. Dhe natyrisht folja në base foli një parafolse, e cila ngriti akuza të caktuara, por me gjitha dhe nuk ka problem, unë këtu jam edhe ju sqaroj përsëri. Lidhja që bëni ju shkak pasoj është një lidhje e cila nuk bazohet në asnjë fakt. Ndërsa fakti është se deri në vitin 2018 e gjithë harta e zonave të mbrojtura ishte e pandryshuar prej 30 viteve. Dhe në rastin konkret e Butrintit, prej 20 viteve. Qyse e kemi, si shtash, bërë ne, kur unë isha Ministri i Kulturës, e propozova vendosjen në mbrojtje të Butrintit dhe krijimin e parkut kombëtar. Dhe faktikisht, në hartën e zonave të mbrojtura, kishte ndryshime të mëdha të viteve si rezultat i asaj që thash pikërisht i stimulimit masiv që ju i bët ndërtimeve pa leje në të gjithë territorin. Dhe lidhja që ju bëni është një lidhje që për fat keq ju bashkon të gjithëve në të njëjtën kulturë të bërit debat, sepse bëni një lidhje për të bërë një akuzë. Ndërkohë që nuk e di se çfarë keni me investitorët strategjik, po faktikisht dihet se çfarë përfaqësojnë si kategori dhe dihet se për çfarë duhen. Kështu që unë nuk do rri ta shpjegoj këtu. Por dy shembuj do t'i jap. Njëri shembull është që nga harta e parkut të Butrintit, është hequr pjesa e urbanizuar eksamilit. Dhe heqja e asaj pjese, një urbanizim i imponuar nga koha, është bërë me një logjik të caktuar. Nën monitorimin e UNESCO-s, e cila, e thash në fjallën time, kërkoi rishikimin e zonave të mbrojtura për arsyet që përmenda. Dhe ndërkohë, ne jo vetëm që nuk kemi ngrën zonat mbrojtura, po i kemi gjetur pjesërisht të ngrëna, si që është rasti i zonës mbrojtur Butrintit, që ishte e kafshuar nga ndërtimet pa leje që ju i stimuluat, ne kemi zgjeruar hartën e zonat mbrojtura, që nga vënja në mbrojtje e lumit Vjosës, e shtratit lumit Vjosës, duke faktikisht ndaluar leje hidrocentralesh të dhëna prej jush, ne kemi vënë në mbrojtje çfarë mundëm të shpëtojmë nga lumi i Valbonës, ku ju dhatë 11 leje hidrocentralesh, ne gjetëm 2 të filluara dhe të tjera i blokuam, po ashtu kemi gjithë zonën e Thethit dhe të Valbonës e të Lumit Gashit që bashkohen me parkun kombëtar Alpet e Shqipërisë, po ashtu kemi luginën e Shalës, park natyror, edhe lugina e Shalës ka qenë kërcënuar nga leje hidrocentralesh që i keni dhënë ju. Po ashtu kemi Munellën që shpallet park kombëtar dhe po ju them që në të gjitha këto përfshir dhe syrin e kaltër poshtë, shpallja si zona mbrojtura apo si parqe kombëtare ka ardhur si rezultat i agresionit potencial mbi to për shkak të lejeve dhe të drejtave të dhëna nga ju.
Nja ju, gjithë, ju që përfaqësoni këtu, atë që ishte. Dhe më tutje, shëmbulli tjetër që duat sjell, ju thatë që stadiumi Qemal Stafa ishte një ikonë. Çfarë ikonë ishte stadiumi Qemal Stafa? Sepse stadiumi Qemal Stafa, ai që mbani mend ju, ishte në fakt ishte në fakt sheshi i përdhunimit, po, të një ikone. Ikona është aty. Nuk e dija do shkoni ju në stadium apo jo, po di që kur shkoni në stadium, do ta shikoni ikonën e keni aty. E gjithë tribuna qendrore, që është e vetmja gjë e mbetur autentike nga projekti i Gerardo Bozios dhe autentike e ndërtuar nga italianët apo shqiptarët po projekti italian, hiq reliefet e përdhunimit mbi të që i mori buldozeri, është aty. Pjesa tjetër e stadiumit ikon ishte shto ujë e shto miell në kohën e komunizmit. Dhe s'kishte asnjë lidhje me arkitekturën originale të Gerardo Bozios apo me ikonën italiane. Dhe fakti që sot aty nga një vend i trishtuar, i braktisur, i ndotur, ku gjenin stre vetëm makinat e vjetra që shkonin të ndronin gomat dhe makina që shkonin të laheshin, dhe ku as ekipi kombëtar nuk shkonte dot më sepse ishte stadium non grata nga UEFA, do të luhet një finale europiane, flet vet. Nuk ka çfarë diskutojmë. Dhe do diskutosh dhe këtë pastaj. Kurse për teatrin që dëgjoj britma teatri, po ju them të njëjtën gjë. I vetmi problem që kam unë me teatrin është që nuk e prisha dot më përpara. U deshën 20 vjet. 20 vjet të humbura kot. Për një paçavure atje që s'kishte asnjë vlerë dhe që mori peng 20 vjet skenën kombëtare. Një teatr ku njësoj si në stadiumin, asnjë trup e huaj nuk pranonte të vinte të luante, sepse ishte jashtë standardeve të sigurisë. Më tregoni kur ka ardhur trupa e fundit e huaj në atë teatr. Shkonin kort, trupat e huaja shkonin deri në butrin. Po Tiranë, teatrin kombëtar jo. Dhe edhe aty do të ndodhe njëta gjë. Në teatrin kombëtar Tiranës do të ketë festivale ndërkombëtare teatrosh. Do të ketë trupa ndërkombëtare teatrosh. Do të ketë evente ndërkombëtare. Që nuk mund të imagjinohesh se mund ndodhni në atë karakatinën që mbronit ju. Dhe edhe i gjë po ju them, çdo gjë që mbroni ju duhet shkatruar. Shumë e thjeshtë. Mjafton të dëgjosh juve, bëjt kundërtën asaj që mendoni ju dhe jenë drejtim në dur. Sepse deri tani nuk ju kam parë ti dilni në mbrojtje një gjëje që duhet mbrojtur realisht deri tani. Dhe fakti është që kur e kishit ju pushtetin dhe i kishit gjërat në dorë, nuk mbrojtë asgjë. Nuk tregoni dot se çfarë monumenti kulture juve mbrojtët. Nuk tregoni dot se çfarë pjesë trashëgimisë kulturore juve shpëtuat. Nuk tregoni dot se ku që nga Kalaja e Rozafës deri në Butrint e vut ju dorën për të hequr një ferr. Një ferr, jo për të bërë restaurime këto se ju s'keni lidhje fare me konceptin e restaurimit. Restaurimi është tjetër, edhe Molotovi është tjetër. Po një ferr, ku pastruat një ferr ju?
Ju flisni për investitor strategjik, por ju arroni, ose bëni sikur arroni, që ne jemi një vend që kemi detyrimin nga të gjitha të dhënat e kësaj toke të bekuar ku kemi lindur, që ta bëjmë një vend turistik. Si do të bëjmë ne vend turistik? Me hotel Shkëlzenin që kishit ju të Gjanica. Ki pas një hotel Shkëlzeni ju në Gjanic. Ai ishte standardi më i lartë për të pritur turistët në fjerë. Mbi ujrat e ndënjura. Ai ishte koncepti juar i investitori strategjik. Hotel Shkëlzeni mbi lumin Gjanica. Ndërkohë që sot, mjafton të dalësh dhe të shikosh që ndodh në Tiranë pa syze partije dhe shikon se cili është drejtimi. Jo më larkë se dje apo pardje, u firmos marveshja me hotelin interkontinental, tek Hotel Tirana. Hotel Tirana bëhet interkontinental. Ajo kulla e famshme që s'lat gjë pa i thënë dhe prandaj edhe doli dhe më e bukur se që mund të dilte, bëhet Hotel Marioti, kulla e stadiumit atje. Bëhet Hotel Marioti. Pjesa tjetër atje bëhet Hyatt Hotel. Pak më tutje Hiltoni. Dhe kështu me radhë, ndërkohë që kërkesa në këtë Tiranë për vetëm për shtretër me 5 yje është 1400 shtretër. Dhe në total është 14.000. Po ju dilni bërtisni për hotelet që rrisin çmimet për kupën. Edhe për ato bërtisni ju, se do mbroni konsumatorit italian dhe holandez ju nga rritja e çmimeve në Shqipëri. Shikoni se sa është rritur numri i të ardhurve në vendin tonë këtë vit, dhe shikoni mars me mars. Shifra më e fundit, mars me mars. Sa është rritur numri i të ardhurve? Dhe sa janë rritur net qëndrimet në Shqipëri, mars me mars? Shikoni dhe aeroportin e Tiranës, dhe për aeroportin e Tiranës nuk latë gjë pa thënë. Shikoni aeroportin e Tiranës, se si po rriten flukset, dhe mos qani halin asë Butrintit, asë të teatrit, asë të stadiumit, dhe asë të gjitha gjërave që vinë më pas, asë të Durrësit, se kemi edhe Durrësin. Kemi edhe Durrësin. Kemi edhe Durrësin. Do fillojmë prisjet që ta dishtë se do dalësh atjeti me aleancën për amfiteatrin. Po, për aleancën për amfiteatrin, bëhe gati, se do vim atje do prishim për të hapur amfiteatrin dhe për të krijuar dhe në afër amfiteatrit një zonë bashkë me fondin shqiptaro-amerikan, edhe ata, prap dalin ata. Do vim atje që të glabërojmë amfiteatrin bashkë me fondin shqiptaro-amerikan, ta glabërojmë, ta heqim nga duart e ilegalve që e kanë mbajtur nën peshën e tyre, dhe do të bëjmë një vepër tjetër atje. Veliera do të mbaroj dhe ajo së shpejti, do të mbaroj së shpejti dhe ajo, dhe pastaj, kur ne ti mbarojmë gjithë të punë, do vini ju dhe do përmirësoni cilësinë e diellit.